Në mbledhjen e kuvendit komunal, sot është aprovuar projekt propozimi dhe lokacioni për ndërtimin e qendrës së mjekësisë familjare në Koshare të Ferizajt. Asamblistët e kuvendit edhe në foltore përveç votës kanë shprehur përkrahjen për këtë vendim, sipas tyre edhe lokacioni është i qelluar dhe i qasshëm për banorët. Një kërkesë jona e krahmëshme si banor të fshatit Koshare, fatmirësisht tash po merrem edhe dritën e gjelbërt. Unë nga ju kërkoj që të mbështetni këtë pikë për shkak të rëndësisë që ka. Është propozim i komunitetit, më thonë që në këtë lokacion të ndërtohet QMF-ja në fshatin Koshare. Edhe unë dola ta përgëzoj komunën e Ferizajt që më në fund e dha lejen ndërtimore për një kërkesë të kamëshme të disa nga anëtarëve të kuvendit dhe kryetarit të fshatit Koshare me banorët e saj. Një lokacion mjaft i qelluar, sepse ka pas disa dilema se ku do të bëhet kjo QMF, por është një lokacion ku aty frekuentojnë banatorët shëndetësore, marketet, janë stacione autobusve dhe kështu lëvizja e qytetarëve është më e lirë. Diçka shumë e qellueshme, lokacioni është një vend të zgjedhën dhe më thonë që lidhë në njërën matë mirë fshatin, jo vetëm lagjët e fshatit Koshare, po edhe fshatin Slivov, lagjën Ljubov, së ndaj kërkoj që të votën. Kryetari fshatit Koshare ka thënë se i gëzohen shumë këti vendimi, pasi kërkesa është e kamotshme dhe ka qenë nevojshme të ndërtohet një shtëpi e shëndetit në këtë fshat. Më të vërtet paraqet për banuart edhe për mu paraqet një gëzim mjaft të madhë, sepse kjo është një kërkes shumë e moqme prej vitit 2004-2005 tutje, edhe në këtë rast jemi shumë të luntur, mirë po dua ta falenderoj kryetarin, Agimir Aliuj, cili na ka përkro vazhdimisht, maharet kanë mungu mjetet financiore, në këtë rast për aprovimin e saj, i falenderoj edhe kryesusin, drejtorin e katastrit, Sabri Murselin, pa përjashtim edhe gjithë asamblistat të cilët e aprovuan unanimisht 100% kërkesën e fshatit për ndërtimin e QMF-s. Besoj dhe shpresoj se në të ardhmen do të jetë një lehtësim për banorët e fshatit Koshare. Gjithmonë fashi na ka munguar, ka pas probleme udhëtime deri në qytete tutje, për me kryu shërbime shëndetësore. Kështu që besajnë të armen do të kenë matë letë qasjen për kontrolën mjekësore, ku të adjunë gjitha tjerat. Në këtë seancë është diskutuar edhe për disa këmbime të prunave, ndërsa u vendos të dalë në konsultim publik projekt strategjia për zhvillimin dhe fuqizimin e rinisë në komunën e Ferizajt 2024-2029.